I vodha një natë jetës nga Kristo Çipa. I vodha një natë jetës për merak të këti shpirti. I thash zhvishu të vërtetës të shoh qiririn e gjirit. Ti lexoj ato të fshehta me kodet e dashurisë dhe të vërtetat i gjeta atë natën e marrëzisë. Shtatë ngjyra, shtatë rrugë, shtatë mistere janë brenda. U dhe bash të çon në buz. Pastaj shkon nga takanda. Në përërën bregdetare, mollët e arta kaloja. Dhe me shkumën e një vale, zuri po më lage i dora. Deti sikur kishte vdekur. Apo përgjon të ingrish. Unë me buzën e hetur, thua, lument kisha pish. Ati e lullet të ziliqare. Nga marazi dhe spinin. Pemët lëvizni në zale, donin të fshiknin burimin. Kur hodha duart në qaf, shkëmbi lëvizi nga vëndi. Ajo shkau, si përash, qili yjet i angri. Sa e bukur që nga jeta në mëndavsh të dashuris. Aty, s'ka të sosur jeta. Aty gjumi s'ti mersyt. Po është qast e qasti ikën. Di vegim a ku di unë. Pastaj zvare tërheq ditën, as si zgjuar, as në gjumë. Moj kusarja dashuri, di levidh më mbrëmje. Kjo jetë shkurtër pa ty do të ishte si ka parmënde. Atë natën e harresës, qilin e tërë gremisa, derdha tjerës. E piva ves nga dy sumbullat në sisa. Interpretoj Artemis Prifti.